Ekspertë shqiptarë dhe ndërkombëtarët, një ndryeze të organizuar nga Instituti për Demokraci dhe Ndime Elektorale, si edhe Qendra për Sundimin e Ligjit në Universitetin e Helsinkit të Finlandës, theksuan se transparenca financave politike është thelbësore për të kthyer integritetin dhe besimin tek zgjedhjet e Shqipërisë. Studiosi i njohur i politikës, doktor Afrym Kastigji, kujtoi në ndryeze se Shqipëria ka të shkruar si nën të posaçëm në kushtetutë, se partitë politike duhet të publikojnë gjithmonë financimet e tyre, krahas nevojës për të riformatuar Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, tha ai, një temë kryesore e transparencës financave është dekriminalizimi politikës nga prurjet kriminale të parave dhe të kandidatëve. Çfarë do bëjmë me dekriminalizimin? Ne largojmë një individ kur plason një formular në mënyrë të gabuar, e largojmë nga politika dhe me drejt, por nuk largojmë një individ i cili financohet nga grupe kriminale dhe kjo shpërheton deklaratat amerikane që u cituan dhe këtu, qoftë edhe nga non grata apo sidomos individet që konsiderohen në atë që quhen sanksione financiare në lidhje me aktivitete kriminale dhe t'ju kemi pasur të vazhdojmë këtë. Vëzhgues me përvojë si Shoqata për Kulturë Demokratike mendojnë se reformat zgjedhore nuk janë efikase dhe partitë politike kanë vullnetin minimal për transparencën e financimeve të tyre. Mënyra se si auditët dhe monitoruesët që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i ka të përfshirë duhet që të dalin përtej vetëm të kthehen si monitorues të thjeshtë që lexojnë vetëm faturat që ju ofrojnë partitë politike, por monitorimi duhet të jetë më i thellë për të shkuar dhe për të gjetur se realisht nga vijnë këto parat e palëve të treta dhe donatorëve hije që financojnë thellësisht dhe me shumë para fushatat zgjedhore në Shqipëri. Bashkëkryetari opozitar i komisionit të sapo ngritur për reformën zgjedhore Angeleda Libeaj tha se çështja kryesore bashkë me fshehjen e burimit parave është frytëzimi i burimeve shtetërore nga qeveria socialiste gjatë fushatave zgjedhore. Problemi është që shteti me buxhetin e shtetit e me krimin organizuar e me parat e pista zbret në fushbet e elektorale. E kam përshtypjen që kjo është një çështje e cila prej kohësh është trajtuar në rekomandimet e Osman Mehdiit. Përfaqësuesi i Partisë Socialiste në këtë konferencë, Ridian Saljani, propozoi që ligji për partitë politike dhe kodi zgjedhor duhen ndryshuar njëkohësisht sa i takon financimit të partive, shpenzimeve dhe kontrollit të tyre që të mos ketë përplasje. Ky ligj duhet të besoj pavarësisht një ligj me 71 vota duhet të trajtohet në kuadrin e reformës zgjedhore. Pra palët, Partia Socialiste, Partia Demokratike, gjithë pjesëmarrësit në këtë reformë duhet të trajtojnë këtë ligj. Komisioni posaçëm i reformës zgjedhore zhvilloi mbledhjen e parë të premte në kaluar me anëtarë të barabartë dhe bashkëkryesim të shumicës dhe opozitës për të shqyrtuar 23 rekomandime të OSB e Udirit që u renditën pas zgjedhjeve të përgjithshme të 25 prillit. Për Zërin Amerikës, Ileriana Golli, Tiranë.